Zonja Spiropali, keni ardhur për të Po, si jeni ju? Ne jemi këtu së bashku me ministrin e mbrojtjes, me prefektin, me kryetarin e këshillit Qarkut, edhe me shefin e emergjencave dhe me gjithë trupën këtu janë në dispozicion për evakuimet, për ndihmat, policia edhe ushtria kanë dislokuar trupa dhe mjete në dispozicion të gjithë qytetarëve. Dëgjoj banorët që janë të shqetësuar, cilat janë shqetësimet e tyre? Po, bëhet fjalë për çështjet e kompensimeve të vjetra dhe ato që janë kryer. Ne nuk jemi këtu për debate politike që i nxit njëri dhe tjetri dhe madje nuk jemi këtu as për të komentuar deklarata politike. Ne jemi këtu për këta banorë, ne jemi këtu për të gjithë banorët e qarkut të Shkodër e të Shkodrës dhe do ju gjendemi deri në fund. Deklaratat e tjera pa bereqet, pa punë, por me mllef politik nuk i komentojmë ne, ato do t'i komentoj koha.